Vazhdojmë edhe më tej, tani është radha të i prezentojmë edhe mysafirët tam për ditën e sotme. Sot me mua në studio është Albulena Karaga, që punon në ambasadën për fëmijë në e para që është në botë me gjashi, është si punëtore paqeje dhe mysafiri i dytë është Bujar Islami, vullnetar në këtë ambasadë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhëm. Faleminderit që pranuat ftesën, jeni pjesë e emisionit tonë. Faleminderit juve. Atëherë për gjithë shikuesit që nuk kanë dieni për këtë ambasad, Albulena do kisha dashur që ti qartësosh më mirë se si funksionon kjo ambasad dhe si punohet. E po, unë bëhe një që adiku nga fillimi. Nga fillimi, prej kur është themeluar? Ambasada e parë për fëmijë në botë me gjashi është themeluar që në vitin 1992. Dhe këtë prill, në datën 29, ne do festojmë 23 vjetorin e ekzistencës. Që do më thënë kemi shumë punë pas nesh, kemi shumë leksionet mësuara nga e kaluara që një bagazh të tërë i cili na jep edhe motivin edhe frymëzimin për të bërë punët që kemi për para, të cilat janë të shumëta. Nga që problemet me të cilat merem janë të atila, që kërkojnë punë dhe kërkojnë vizion për njëtarët me më të mirë. Puna që bëjmë ne nuk është shprint, nuk vrapon 100 metra edhe të kryet, është maraton i gjatë, po ne kemi edhe përkushtimin edhe vullnetin edhe besimin se ndryshime shoqërore janë të mundura dhe se një botë më e mirë për fëmijët është e mundshme të ekzistoj. Pse pikërisht në Shkup është formuar kjo ambasadë? Ambasada si fillim... Do shtë është kryqitetin Maqedonisë apo ka të jo, ambasada si fillim nuk është formuar në Shkup. Ambasada është formuar në fshatin me Gjashi, ajo është në Trekëndshin, në kufirin mes Bosnjës, Serbisë dhe Kroacisë, në kohën kur shkatroje ish Jugoslavia dhe kishte luftet mërshme asaj periuda, edhe si fillim kriza e luftës edhe kriza me refugjatët nga Bosnia dhe Hercegovina edhe vendet e tjera të ish Jugoslavis, ishte piknisja se pse lindi kjo ide. Edhe ishte një loj mekanizmi, një mënyrë kreativa për të bërë diçka në kodë zeza si ato. Edhe ideja ishte të shpallet një zonë e lirë, do me thëmë këj fshat u shpallë si shtetë, i të gjithë fëmijëve të botës, në cilët nuk ke nevojt kesh pasaport, të këshu me rath, po me vetë faktin që ti e fëmi, je antar dhe je qytetar i ati vendi, i asaj toke. Për shkak të luftës, nuk pati mundësi që të vazhdo në të antej, edhe me iniciativ të disa aktivistve nga këtu, themeluesit e me gjashit, unë kam fatin të punoj me ca nga to, momentalisht punoj me Gordana Pirkovska Zmijanec dhe me Dragi Zmijanec që njëkosisht bashk me aktivistët tjerë kanë themeluar me gjashin këtu në Shkup, kanë bërë konzulatin këtu që të mundësojnë që fëmijet nga zonat e luftës të mundën më letë të vinë Maqedoni edhe tjenë link i tyre me vendet e tjera të Evropës. Edhe në atë kohë kanë bërë lobime që të ketë pasaporta diplomatike, për shembull që si diplomat të vegjel, andaj edhe emri ambasad, të mund të kenë qasje më të letë ndaj vendeve të cilat nuk kanë vojtur të pak të në hapur prej konflikteve të armatosura. Shumë mirë. Por, ju Bujar, si u kyqet për herë të parë në këtë ambasad? Unë për herë të parë në këtë ambasad, u kyqja ku në shkollën tonë të mesme, isha viti 3 atë herë, në shkollën Dr. Panche Karagjozov, ati kishte klube për edukim paqësor, ku mërë një pjesë ne nga pala shqiptare dhe ato nga pala maqedone, për qëllim që të afrohemi me zvete, me shkëmbim kulturash, që t'i njohim sa më afër problemet e tyre, se problemet mund zgjidhen vetëm duke i biseduar, duke bashkunuar me ato, që sa të pak t'a them atë urreqin ndër etnike që ka është, e cila është edhe një ndër aktivitetet kyqe të organizatës të ofroj paqe këtu mes dy etniteteve shqiptare dhe maqedonase. A cili është qëllimi kryesor më intereson i kësaj ambasade? Qëllimi kryesor i ambasadës është që të arrim që të respektohen të drejtët e fëmijëve, që të promovohen dhe të mbrojen këto të drejta,
si dhe të arrijet një kultur paqeje dhe aksionit padhunshëm për zgjidhjen e konflikteve. Domethënë ne nuk është e shohim konfliktin në vetvete si të keq, ai shpesh mund të jetë edhe mundësi për ndryshim, po mënyra se si ne i zgjidhim konfliktet shpesh ditë jetë dhunshme dhe kjo është problematike. Andaj ne investojmë shumë punë edhe shumë energji që të punojmë me fëmijë që nga mosha më e vogël deri te shkollat e mesme, që t'ju ofrojmë shkaktësi se si të detektojnë dhunë, sepse ndonjëherë ajo ditë tjetë e padukshme, edhe si të sensibilizohen, ta formojnë ndjesinë për ta detektuar fillimisht dhe pastaj për të reaguar kundër saj. Sa mendoni se në vendin tonë respektohen të drejtat e fëmijëve? Mendoj që disa nga të drejtat e fëmijëve respektohen, tani është shumë më pak e pranueshme për shembull që fëmijët të rrifen në përshkolla, po ka ndryshuar mënyra e dhunës, po që se për para merrnim telefonata dhe raportoheshet përgjithsisht për dhunë fizike, tani shumë më shpesh njerëzit lajmërohen tek SOS linja jonë për fëmijë dhe të rinj, që të raportojnë dhunë psikologjike, ngacmim seksual, për fat të keq, që të raportojnë format të tjera të dhunës, shumë shpesh ankohen për varfërin, si dhunë strukturore, cila nuk të vret me njerë, edhe nuk i ka gjurmat aqë të dukshme, po për fat të keq pasojat i ka po aqë shkatruse. Do me thënë, fëmijët, kemi akoma ne jetojmë shoqërinë, cilët ka fëmijë rrugë, cilët nuk i kanë nevojat bazë të plotësuara, cilët nuk kanë kulm mbi kokë, nuk shkojnë shkollë, shumë rrafë, edhe pse arsimi është i obliguashëm, edhe i fillore dhe i mesëm, në Maqedoni. Cilat janë më intereson ato grupë mosha që hasin më shumë në këto probleme dhe që lajmëron në SOS telefonin? Natyra e lajmërimeve të SOS telefonit ka ndryshuar me vite. Për shembull, përderisa për para kjo ka qenë linj ku fëmijët do thrishin edhe detektonin këtë numër, qoftë edhe për probleme simpatiash, apo për probleme të ndryshme me cilat hasen, për shembull gjyshja më detyron të haj brokoli, apo ushqim të shëndetshëm, e në parim ne duhet të të tregojmë që ajo në fakt nuk është shkelje drejtës tënde, që ushqimi i shëndetshëm është i rëndësishëm dhe gjyshja ka për të mirën tënde. Do me thënë, jo me automatizëm ne i shajmë prindrit, po përpiqemi që t'i bëjmë partner dhe të promovojmë prindëri të përgjithshme. Bujar, më intereson, cili është kuadri dhe si punohat në ambasadën me Gjashi? Une ati jam si voluntari kyqur, për ati une kam vullnetu punën që kam bërë me fëmijët, cilët e cekje dhe bulli më para, ishte se ata që s'kan mundësi të shkollohen, që qëndrojnë rrugve, ne i menim ati kishim qendrën ditore ati, dhe une dhe shumë vullnetar tjerë i mësonim si gjërat bazike shkollore, shkronjat, numrat, ishin fëmijët, cilët nuk shkonin në shkollë për x arsie, që të arsiet janë të shumëta, dhe më mundohem ne sa do pak të ishim të afërt me ato, më si lëmë në rrugë të bëjnë punë, nuk duhet t'i bëjnë ato, po të shesin diçka, i cilët i detyrojnë njërës tjerë, po ne më mundohem ne t'i mbajmë njën sa më afër, t'i japin një shfarloj edukimi jo formal atyre. Dhe sa ata e respektoni atë edukim që ju ja jepnit? Me të vërtet, une nga vitja ime isha shumë i knaqëm nga ato, se kur shkoj atje shia një entuziazëm të matë, se si të pritëshin ato, thjesht atë shihnin shpresë të këne vullnetarët. Ju, përveç se është ambasadë, dhe më thënë që merret vetëm me fëmijët edhe me të rriturit, dhe më thënë jo veç për fëmijët, por të rriturit, sa janë dijeni për këtë ambasadë dhe sa hasin në probleme? Në më thënë, varet për cilën kategori të rriturish bëjmë fjalë. Të rriturit me cilët ne bashkëpunojmë, në një mënyrë apo tjetër, kanë kontakt direkt me fëmijët, dhe andaj për ne është të rëndësishme që të punojmë me ta. Për momentin, tek
Ambasada jonë, ne kemi edhe projekte dhe serviset të ndryshme. Njëri nga projektet i cili quhet Prisit është projekt rajonal, i cili finansohet nga Unioni Evropian, edhe ka për qëllim që të punoj me qerdhet e fëmijeve dhe të punoj me edukatorët dhe edukatorët cilët punojnë në për këto qerdha, që t'i sensibilizoj se si përmes lojes dhe përmes argëtimit t'ju promovojnë fëmijëve që nga mosha më e hershme vlera si që janë padhunshmëria, kureshtja, që din t'i çmojnë edhe t'ju gëzojnë ndallimeve në vend se t'i llogarisin si problematike. Njëjtë në këtë ambasadë, ne bëjmë monitorimin e të drejtave të fëmijëve edhe përmes medjave dhe bëjmë reagime publike ku shkilen drejtat e fëmijëve, qoftë nga institucionet shtetërore apo nga aktorët e tjerë shoqëror. Monitorojmë në mënyrë sistematike gjendjen e fëmijëve me nevojat posaçme edhe të fëmijëve që kanë kushte të rënda financiare që vijnë prej familjeve në rrezik, edhe i monitorojmë konkretisht kushtet cilat ato i kanë në procesin arsimor. Në kuadrë të ambasadës njëtë kemi program për arsimin paqësor, në cilin punojmë me disa shkollat mesme, është këj programi ku kemi njoftuar bujarin për shembull. Unë punoj në atë program si punëtore paqeje, edhe këtu punoj me tritur, do me thënë organizojmë trajnimet ndryshme në cilat trasim arsimtar nga shkollat ndryshmet mesme, shërbimet profesionale, si që janë pedagogu, psikologu, në një erdin të vinë edhe strukturat uthejse, si që janë drejtori, zavend drejtori, apo ndimës drejtori, dhe përpiqemi që të arim diskutojmë me ta çështje ndryshme, si që janë procesi vendimarjes, autoriteti, se si duhet të kyçen fëmijet, sidomos në diskutime që kanë të bëjnë me ta në njërë direkte. Si që është tani, për shembull, plenumi shkollës mesme, apo organizatat tjera të rinjsh të cilët në mënyrë aktive kërkojnë dhe përdorin mënyrat aksionit padhunshëm për të bërë publike dhe për të artikuluar nevojat e tyre. Tha që keni mbështetje institucionale, dhe me thëmë mbështetje nga institucionet e vendit, por financiarisht, kush ju mbështet? Dhe me thëmë varet, nga institucionet e vendit, rral kemi mbështetje financiare, pa jo është për ne që ka është e nevojshme me institucionet e vendit, është që ta kuptojmë që të pak të në mënyrë deklarative ne punojmë për qëllime të ngjashme. Dhe po, në të shumë të rasteve ne shumë shpesh i kritikojmë të njëjtat, po nuk e bëjmë këtë kritik vetëm për hir të kritikës. Ajo që për ne është e rëndësishme është ndryshimi shoqëror, që ne të arrim të organizojmë institucionet cila do t'jenë në shërbim të fëmijeve. Sa i përket financave, përgjithsisht ne kemi disa projekte të cilat janë të finansuara, bashkëpunojmë, për momentin kemi një projekt i cili është në bashkëpunim me UNICEF-in, një tjetër projekt i cili është rajonal dhe finansohet nga Unioni Evropian, dhe kemi programi ku punoj unë, është projekt i cili është në bashkëpunim me një organizat partnere, Kurve Vustro, nga Gjermania, ndërsa donator kemi Ministrin për Zhvillim dhe Bashkëpunim Federal Gjerman. E tani ne ofrojmë edhe servisa të cilat pavarësisht nëse ka ose nuk ka fonde, ato ecin. Për shembull SOS linja për të rinë dhe fëmi, ajo jo gjithmon ka financa, për ne gjithmon gjejmë mënyra që ajo linë të ketë operator, dhe edhe kur kemi çështje teknike, për shembull, apo problemet natyrës të atil, jemi shumë insistues që të njëjtat të rregullohen dhe që dyert tona të ngelin të hapura. Na ndihmojnë shumë qytetarët dhe japin donacione, kështu që ne kemi shpesh fëmijë cilët vinë aty edhe kërkojnë si ushqim, veshmbathje, kështu me radh, si dhe familjarët e tyre. Kemi një sektor në Megjashi i cili merret me vetë financim, është sektor për vetëmbathje, për
vetë përmbajtje, apo se disi dhe përktheja. Dhe ky sektor bën kartolina për vitin e ri, cilat shiten dhe pastaj me këto të hyra bën aktivitetet të ndryshme. Kemi njëjtë dhe jemi shumë mirënjohës qytetarëve, kemi kasa në për mbi 100 markete në gjithë vendin, në cilët qytetarët ndryshëm lejnë kontribute qoftë nda, qoftë simbolike. Edhe unë e shfrytëzoj rastin që t'i falenderoj shumë. Shpesh ato as nuk janë të vetëdijshëm që sa do pak të duken ato 10 apo 20 denar, vërtet mbarojnë shumë punë dhe unë ju falenderoj publikisht. Normalisht se nuk jep vetëm njëri 10 denar, japin shumë dhe ato mblidhen dhe normalisht hidhen diku. Atëherë, Bujar, më thuaj, sa janë të vetëdijshëm prindërit në vendin tonë që i udhëzojnë fëmijët e tyre të merren me aktivitetet e tille, pasi që ti the që i ushtron, i edukon në mënyra të ndryshme. Në rregull. Tash kohës fundit më vërtet ka nisë të ngrihet ajo vetdia edhe te prindit, sa është e rëndësishme që një fëmijë i tyre mos bërret rrugëve apo të bëjë diçka që nuk i ka hije një të rrit, po më duhet të shkojnë në këto qendra të tilla për edukim, cilat janë për shembull se shumë më mirë është të ta edukosh një fëmijë se sa të shkosh të nxjerrësh nga burg apo të ndihmosh me gjëra të tjera apo gjëra që s'ka nevojë të bëj, që s'ka nevojë të bëj ai fëmijë dhe kohës fundit me të vërtet ka filluar të ngritet ajo vetdia të qytetarët tonë. Ju gjithashtu përmendët Alburina që çdo herë në tetor, në muajin tetor zhvilloni edhe ligjërata me fëmijët. Apo jo, si janë, si zhvillohen ato ligjërata, në çfarë mënyre? Tek libri për natyrë dhe shoqëri i klasës së tretë, nuk jam e sigurt po që se edhe në librat shqip apo vetëm në ato maqedonisht. Tek pjesa kur folet për të drejtat e fëmijëve dhe për organizata ndryshme të cilat merren me promovimin dhe mbrojtjen e drejtat e fëmijëve, përmendet ambasada e parë për fëmijë në botë me gjashi. Edhe zakonisht klasat e treta apo fëmijë nga shkollat të ndryshme, të iniciuar kryesisht nga arsimtarët, na kontaktojnë neve dhe duan që të vinë gjatë muajit tetor, sepse atëherë është ashtu quajtura javë e fëmijëve, po këto aktivitete zakonisht zgjasin gjatë tërë tetorit, dhe vinë t'i vizitojnë hapësirat e ambasadës. Me këtë rast, ne e shfrytëzojmë këtë mundësi që të bëjmë punëtori për të drejtat e fëmijëve dhe transformimit kreativ të konflikteve, që në mënyrë të përshtatur për moshën e tyre, të mund t'ju tregojmë se cila drejta ju takojnë, të bëj dallimin mes drejtave dhe nevojave dhe mënyrën se si ti kërkojnë të njëjtat. Normalisht, më intereson sa shqiptarët janë të vetëdijshëm dhe sa janë pjesëmarrës në këto ligjërata. Në krahasim me paralelet të cilat vinë për të ndjekur këto ligjërata në gjuhën maqedonase, më pak, po ja këtu shfrytëzoj rastin që t'ju bëj një thirrje që kushdo që është interesuar edhe nuk është të thënë që të prisni muajin tetor, mund na kontaktoni lirisht dhe ne do gjejmë mënyrë gjithsesi që t'ju atregojmë hapësirat në cilat punojmë edhe të bëjmë punëtori shkurtra cilat zgjasin përgjithsisht 40 minuta, sepse aq është edhe koncentrimi që kanë fëmijët e asaj moshe, kështu që mund të vinë lirisht. Mund të ju kontaktojnë, do shta edhe në përmjet rjeteve sociale, apo keni web faqen? Kemi web faqen, jemi aktiv në për rjetet ndryshme sociale, jemi në Facebook, jemi në Twitter, jemi në Pinterest, më duket. Unë nuk i përdor të gjitha, po e di që faqa jo në Facebook është shumë e ndjekur, edhe updatohet përgjithsisht në kohë. Më thuaj, cilat janë projektet e radhës që vijojnë në ambasadën me gjashi? Po të gjitha projektet ne që i zhvillojmë përgjithsisht kanë një bazë apo një të kaluar, përderisa për shembull kanë qenë përpara klubet multietnike, cilat kanë funksionuar me vite, pastaj u formuan klubet e paqes. Momentin kur ne shohim se për arsye të ndryshme disa modele nuk funksionojnë, gjejmë modele të reja, se si të njëjtën përmbajtje
ta shpërndajmë në format të ndryshme. Ajo që ne do të vazhdojmë të bëjmë, është do të vazhdojmë vëzhgojmë gjendjen e të drejtave të fëmijëve dhe gjendjen politike në përgjithësi, cila në një mënyrë apo tjetër ndikon në jetën e fëmijëve. Do vazhdojmë të aplikojmë për projekte të cilat do të mbështesin aktivitetet tona për sensibilizim për dhunë dhe për transformim kreativ konfliktesh. Do vazhdojmë të krijojmë apo të përpiqemi të krijojmë forume në të cilat njerëz me identitete të ndryshme, qoftë ato etnike, gjinore, moshe, krahinash e kështu me radh, do kenë pikë takimish dhe do mund të diskutojnë për tema të cilat rrallë diskutojmë hapur. Sepse janë tema që dhe me ne punojmë për ndërtim, ne punojmë në fushën e ndërtimit paqes. Dhe pa ballafaqimet kaluarën edhe krijimin e hapësirave në të cilat ne do mund t'i shkëmbejmë dhimbjet që kemi apo të qartësojmë qëndrimet e njëri tjetrit, mendoj se kjo nuk është e mundur, po unë besoj në ndryshim shoqëror edhe besoj se dallimet në Maqedoni, se ajo që ne kemi njerëz kaq të ndryshëm është pasuria jona dhe do doja që t'i qasemi me kureshtje dhe pa frikë. Dhe kjo unë besoj që është e mundur. Faleminderit shumë. Atëherë Bujarë dhe diçka për fund keni çtoni? Unë kështu, desha ta cek edhe se sa rëndësi japim në çdo fëmijë, kudo që jeton, në çdo cep të Maqedonisë, çdo fëmijë që i cenohet e drejta e tij, ne do të jemi aty për t'i mbrojtur atyre se vetë është përgjegjësia jonë personale, ne para se të jemi me gjashi apo shqiptar apo maqedon apo profesor apo çfarë të jemi, jemi njerëz, edhe ne çdo fëmijë shohim si njeri, nuk dallojmë etnicitet apo religion apo gjë tjetër. Qartë. Atëherë faleminderit shumë që ishit me mua në studio, ishte kënaqësi që t'ju kem mysafir dhe të diskutojmë rreth ambasadës me Gjashi. Faleminderit shumë, kënaqësi e tyre. Faleminderit.